mirë se vini në Big Brother VIP. Drejt për së drejti live në ekranin e Top Channel, dhe sigurisht kam dhe këtu si gjithmonë ata dy opinionistë tanë, Arbri dhe Balina, si për herë sharmant, elegant dhe Arbri me këto gjaketat super shtrejta, qdo javë Arbër. Me një herë në fakt, me një herë Arbër, pa u mërkohën duhet kaloj dhe të marë opinionin tëndë. E para, si me ndonë ti sa sinceritet dhe sa loj për bëhet aty brënda, për dua me përqindje? Atër, në fakt, unë do të thosha përqindja këtyre varën si përqindja telefonave që herë shkon 100, herë shkon 0. Dhe deri sa fiket. Problemi që ndronë që këta gjatë gjithë javës kanë vetëm sherre me njëri tjetrin, dhe në momenti që bëhet dita, letësemi që është dita finale, që është dhe marta, pra që më didhemi, këta bëhen mjallët e qumës dhe thoni kemi sjaruar. Këta mendojnë që ose këta nuk kanë kamera dhe nuk janë nxjerrin gjitha gjërat duke qenë se janë VIP, dhe thonë që nuk po i themi se nuk ka mundësi. Ta din këta që kanë dalë ashtu si që janë të vërtet, nuk di çfarë të them më shumë. Faleminderit. Do të thonë është ajo që të paktën mendoj unë. Po, po, edhe unë jam shumë dakord me Arbrin, sepse po ta shikosh, ato justifikojnë çdo veprim që bëjnë aty brenda, edhe me idenë që po bëjmë loj, po në fakt nuk e kuptojnë që ata ashtu janë realisht, sepse duan ta hajnë, ta shqyen njëri tjetrin, dhe në momentin që vinë të në studio, bëjnë sigur duen shumë. E kuptojnë është një loj për mua është skandaloze. E që në dhëmbët kur vinë këtu, dhe përsa janë atje, vënë dhëmbët dhe shqyen njëri tjetrin. Faleminderit shumë për opinionet tuaj, lutem tani më mësoni lidhjen me shtëpin, për të parë se çfarë po diskutohet aty midis yjeve tan. Lutem tash, i shumë i vogël për këtë gjë. Unë kam ardhur të bëj lojën time dhe lojë të pastër. O vlla, po më li të flas, o vlla. Jo, fol. Ua, smolet, më li të flas ose prandaj bërtasi, më li të flas, o vlla. Fol. Më li të flas, o vlla. O vlla, po të lutem më li të flas, o vlla. Fol, po ndërpres, fol. O vlla, ti jo që si e në qinë që ja pas 50 që asje, o vlla. Ka problem. Nuk je, o vlla. Ti bëj lojën tënde, unë dhe bëj lojën time, d'akord? Edhe në qofë si sfitoj, unë fiton Sabjani, mi jep mua Sabjani në legët ashtë. D'akor? Lutëm shumë, ti s'ke respekt farë. O vla, po nuk është normal. Po nuk e respekt, asë për baleti nuk e respekt, asë për padjeshkën, asë për sparkatën, asë për balore, asë për e pofiton zhyte, po nuk e respekt. Po më li të flasë, o vla, më li të flasë, o vla. Po pengojmë, vjen keq, ti pse... Ti po bën loj, o vla. Ti po nervozoj, si shumë i vogël. Po si mos, ti je i vogël, ku ti zot i vogël, je ti i vogël, o vla. Si se kupton, o vla. Nuk e kuptoj. Ja, të kemi... Ja, dhe kemi këtu sërish në studio, pikërish dhe ata po flisim për lojën, lutëm më mësoni lidhjen me shtëpin. Yje! Yje, mirë mbrëma! Po, Arbana! Si të kam ty, Mona? Po, mirë jam unë, si je ti, mirë je! Shumë mirë, Mona, shumë mirë. Mona, po, ne kemi dëgjuar që ti ke shprehur një dëshirë këto ditë. Dhe vëllai i madh ka menduar që të realizoj që kështu të ftoj, të cosh dhe të shkosh tek dhoma. Për balë, të lutë Mona dhe... Ua, ua, Arbana, e... Zbulos. Po në bëni me zemër, realisht po në bëni me zemër me këto surpriza. Jo, ta garantoj që po të vishë të ma vësh dorën në gjoks, e di si e kam gjoksin sa të nëzet, do me thënë, e di sa shumë që re zemra ime apo jo. Po shkoj me një herë të shikoj surprizën. Po, këtu ka molë. Më të gjonë Arbana. Po, mon. Po, mirë, mon. Në fakt, unë mendova se do gjeja banane, se në fakt, banane ti kam ca më të preferuara, po edhe mollë, po paska... Kërko, Mona, kërko, se ka dhe diska tjetër aty. Po, ju, mes mollë është paska dhe një karota, Arbana. Po, tani, vetëm kjo karota që ne këtu, atëherë po i bëj dy mollë edhe një karotë. Apo mos kesh kuptohet? Mona! Jo se kesh kuptohet, se për... Arbana, falem derit! Të bëfë të mirë, Mona, hajtë gjitha! Po këto mollët po i marë me vete, t'u atësoj të gjithë, va tjetë të hamë nga një koqe mollë të paktën. Si të dëshirosh ti? Falem derit shumë! Yjet e tjerë! Miru pafshim! Knaqhuni të gjithë me banorët e tjerë. Mirë, Donald, më dëgjon? Ha? Vëllai i madh Donald është shumë zemërgjër. Kemi dhe një surprizë. Do befasohesh fare, të ftoj të dalësh në obor Donald. Dikush po të pret. Kush tu? Unë? Po Donald, po. Unë?
Ti, Donald. Se di shaka e di. Uti, si. Si e ka. Më të jonë. Që bënë? Që ke bërë? Si e tjë? Si e tjë? Si e tjë? Po, unë, si... Si po kalonë? Mirë, mirë. Dëgjo, kam një pytje për ty. Me atë triskën, ke i gjë njërë? Triskën? Apo triksën? Triksa, se nga emocionin dori triska. Si trisk është bërë e prandaj. Se duke si qëmë qakisë. Beatrixën, ke gjemi Beatrixën. Po të lutëm, më litë të flasë, o vla, më litë të flasë, o vla. Dhe ti si gjithë njërës të tjerën? Po, që të bëj? Nuk shkonë si jam hequr, si jam bërë? Si po shkonë emisionin? Mirë, mirë, emisionin shumë mirë përbudhen, shumë mirë shkonë. Si pëse se merat Romeo një rëte? Romeo? Se kam blajnë pa punë, po. Ma Romeo në tatë? Po. Jo, pasaj ti marrë me radhë gjithë ato aty? Jo, jo. Po jo, vla, qa me radhë thot kjo, o vla, të lutëm, o vla. Pas ka marrë mali, përte. Ka marrë mali? Dhe të putë qikë si shok? Leta shi, mos... Si shok? Jo, jo. Se qa kjo? Se qa kjo? Jo, me atë triksin, ke gjithë. A, jo, ka zhjë, dhe të faqë. Si shok, dhe faqë. Si shok, dhe faqë. Një, ka faqë. Koma, ua, në pa në gjithë. Pas ke mërësuar... Andi Djerësëm. Arbana, Arbana më falë, për largohem. Si do më nësë vetëm? Kësa për të nojë ty. Ore, në të reziti, unë edhe për të akuar. Oke. Dhe kujdes aty brënda, atë triksën, me kujdes, rri me gjithë, largohu nga gjithë, rri vetëm vetëm, edhe mos qaj. Ke filluar qaj shumë, dakor? Seriozisht? Po, mos qaj shumë. Oke, të përqafoj brërë të fundit? Ua, shumë bërë. Nëse ndodhi që ndodhi, unë do mendohem. Të lutem. Kudash të prej do mendohem. Mendoh, të lutem. Do mendohem. Okej. Arbana, miru pafshim! Miru pafshim, miru pafshim, Bora, Donald. Ah, dashuria, dashuria, Donald. Arbana, Arbana. Të pëlqeu surpriza. Nuk të dëgjoj, Arbana. A, të pëlqeu surpriza, Donald. Nuk të dëgjoj. Donald, se mos doje që ta mbanim Borën tek shtëpia? Jo, nuk të dëgjoj. Donald, futu brënda, Donald, futu brënda. Oke. Me banorët e tjerë. Ja, dhe Balina, Balina në lotë, si gjithmonë, Balin. Më prekin shumë këto skenat. Arber, po ku ke vajtur, Arber? Se duham dhe opinionin tëndë. Unë fakt me ndova të bëja diçka ndryshe se gjithmonë jemi për para, pas të këtesha njërë mbrapsh. Tani, unë me ndoj që... Përsa i përket Donaldit, vetëm atit se kemi merakun për puthje, se aji aty brënda i puth në bardo. Më thënë, vetëm qunat kanë gjelur pra puthur. Gjëgjë dhe këtë, nuk po e vënd dyshim këto ko, me gjitha të, aji është në regull. Më falë, kisha diçka të vogël të ludhem. Jo rreth opinionit, a mund të shkoj pak në tualet të ludhem? Arber, sigurisht. E di që vimi live, Arber, e? Po, live, falem dhe. Dakor, Balina. Jam shumë dakord me atë që ta Arbri. Do me thënë, jo që do shkojnë toalet, po jam dakord që Donaldit po jetësën shumë mirë aty brënda. Po jam shumë kurioz dhe gjithë besoj se i do jemi shumë kurioz që të shikojmë Fifin tani se me kë do të përplasit në përmura, apo kuj do t'i hipi sipër. Jam shumë kurioz. Shumë falimderit, Balin, dhe si që shi një mbrëmjes i erdi fundit dhe spektaklit, vëllai madh ju përshëndet të gjithve, falimderit që na ndoqët dhe shihemi javës që vjenë.